Mirë jemi rikthyer në studio, do të flasim për sportin. Të shtunën është hedhur edhe shorti për Europianin. Shqipëria është në një supergrup, do thoja unë, grup më të mirë zorse gjente, me Spanjën, Kroacinë, Italinë, edhe ju rastisht kemi zgjedhur këtë postim të Etrit Berishës, i cili thotë se mungon vetëm Brazili për ta kompletuar edhe më mirë grupin e Shqipërisë. Faktikisht do të ishte Argentina, si kampione e botës do të ishte Argentina, se kemi kampione Europës, kemi kampione Nations League, finalisten e Nations League, edhe na duhet kampionja e botës edhe kompletohet. Nga që ndoshta Berisha e ka zgjedhur për faktin se Brazili ka më shumë kupa bote, kështu që bie tjetë kështu, grup më të mirë, zërë se gjendë, unë nuk e di pse kanë fillu janë mërzit shumë njerës, më mirë të luash me Italinë, të luash me Spanjën, të luash me Kroacinë, se sa të luash me Slovenië, Slovakije, me këto e kime tjera. Mirë, besoj, e kuptuat, Ledio Alili edhe Enrico Gaba janë me mua në studio.